Humbja e jetës së katër turistëve rus, Sergei Burenkov, gruas së tij, vajzës dhe dhëndrit, në një hotel luksoz në zonën e Qeretit në Kavaj, vazhdon ende të jetë mbuluar nga misteri. Se çfarë ndodhi me ta atë mbrëmje të 15 tetorit 2021 në pishinën e mbyllur të hotelit Gloria Palace. Afro 45 ditë nga ngjarja shokuese, Instituti Mjekësisë Ligjore ka mundur të përcaktojë shkakun fillestar të humbjes së jetës së anëtarëve të familjes ruse që kishin zgjedhur Shqipërinë për të pushuar. Sipas ekspertizës mjeko-ligjore, në trupat e viktimave u konstatua prania e monoksidit të karbonit në masën mbi 75%. Ekspertiza ka rrëzuar dyshimet e ngritura më herët se vdekja mund të kishte ardhur nga përdorimi i tepruar i klorit. Një kompani e certifikuar ndërkombëtarisht e ka rrëzuar këtë pistë, ndonse institucionet u përplasën mes tyre për kryerjen e këtyre ekspertizave me argumentin se kampionet e ujit dhe të klorit për të ekzaminuar nuk ishin marrë në formën e duhur ligjore. Ndërkohë që nga ekspertiza e kryer, ka rezultuar se rusët nuk kanë patur ndonjë reaksion apo helmim nga ushqimi që mund të shkaktonte atyre vdekjen. Por edhe pse mjekësia ligjore ka përcaktuar shkakun e vdekjes së katër rusëve, duket se prokuroria nuk është e bindur për shkakun e vërtetë të humbjes së jetës së tyre. Për këtë arsye, organi hetues ka thirrur në ndihmë Ministrinë e Mbrojtjes dhe më konkretisht Shërbimin Sekret të Ushtrisë, me qëllim për të kryer një eksperiment hetimor në të njëjtat kushte që ka ndodhur ngjarja, ku përmes këtij eksperimenti do të duhet të provohet nëse dioksidi i karbonit është shkaktuar në ajër si pasojë e keq funksionimit të kaldajës në hotel dhe mungesës së sistemit si duhet të ventilimit apo për arsye të tjera. Është ky eksperiment që do të mund të përcaktojë përfundimisht shkakun e vërtetë të vdekjes së katër turistëve rusë, si dhe për të dhënë fund misterit që mbulon ende humbjen e jetës së tyre.